Përshëndetje të nderuar, ja ku jemi në njësinë e 13 me radhë në lëndën e kontabilitetit për klasat e 11. Njësia të cilën do ta shpjegoj në këtë tutorial është vlerësimi i inventarëve. Dhe para se të kalojmë te vlerësimi i inventarëve, do të bëjmë një përsëritje të shkurtër nga njësia paraprake. Njësia paraprake ishte kostot e transportit dhe kontabiliteti i tyre. Pra, kostot e transportit janë kosta shtesë të cilat i bashkangjiten vlerës së blerjes dhe nga një herë i bashkangjiten vlerës së mallit të blerë e nga një herë kontohen apo regjistrohen ndaras prej tyre. Kjo varet varësisht se cilin sistem e përdor kompania për regjistrimin e blerjes. Nëse kompania e përdor sistemin e vazhdueshëm për regjistrimin e blerjeve, atëherë mundet që kostot e transportit, edhe pse kanë faturë të veçantë, ti bashkangjes ose inkorporoj në vlerën e mallit. E nëse kompania përdor sistemin periodik, atëherë nëse ka faturë të veçantë të transportit, ato mund t'i paraqes ndaras prej vlerës së mallit. Kështu kemi folur se standardi ndërkombëtar i kontabilitetit numër 2, i cili trajton inventarët, pra mallrat, përfshin kryesisht pronësinë, koston e tyre dhe vlerësimin. Tani po kalojmë në njësinë e re të radhës, pra në opsionin e fundit që trajton ky standard, pra vlerësimin e inventarit. Në fund të kësaj njësie, ju do t'jeni në gjendje të bëni vlerësimin e mallrave, të numëroni sistemet për regjistrimin e blerjeve, të bëni kalkulimin e kostos së mallrave të shitura, si edhe të regjistroni blerje sipas sistemit të vazhdueshëm dhe atij periodik. Mallrat maten sipas vlerës së kasës apo vlerës neto të realizuar, cila do të quhet prej këtyre që është më e vogël se tjetra. Vlera neto e realizuar është çmimi i shitjes minus kostot shtesë të cilat bëhen për ta sjellur në gjendje mallin apo produktin që ai të shitet. Për regjistrimin e blerjeve, kompania mund të përdorë njërin prej këtyre dy sistemeve, sistemin e vazhdueshëm apo kontinuel, apo sistemin periodik. Sipas këtij sistemi, pra sipas sistemit periodik, rifreskimi i llogarisë së inventarit, pra i mallit, bëhet vetëm në përfundim të periudhës fiskale. Kjo nuk kupton se gjatë gjithë periudhës llogaria e inventarit mbetet e pandryshuar, pra ajo çelet me gjendje fillestare në fillim të periudhës, dhe të gjitha blerjet që ndodhen më pas gjatë periudhës, ato i regjistrojnë në një llogari të përkohshme me emrin blerja e inventarit. Kjo llogari rifreskohet në fund të periudhës, atëherë kur do ta llogarisim koston e mallrave të shitura me ndonjërin prej metodave të cilat pranohen sipas standardeve të kontabilitetit. Ato ishin metoda FIFO apo metoda e kostos mesatare të ponderuar. Përcaktimi dhe vlerësimi korrekt i KMSH sipas sistemit periodik ndërlidhet paraprakisht me bënien e disa veprimeve të nevojshme siç janë, pra do të kemi disa të dhëna në mënyrë që të përcaktojmë koston e mallrave të shitura në fund të periudhës.
Pra, do të kemi të dhënat për kostën e mollrave të blera në fillim të periudhës dhe në fund të periudhës, të regjistrohen të gjitha blerjet gjatë periudhës dhe të përcaktohet kostoja e mollrave të blera në fund të periudhës fiskale. Pasi të jenë kryer hapat e lashënuar, përcaktohet kostoja e mollrave të shitura siç vjen. Gjendja e mollrave në fillim të periudhës, plus blerjet e mollrave gjatë periudhës, plus shpenzimet e transportit dhe ndonjë shpenzim tjetër që mund t'i bashkangjitet vlerës së blerjeve, e bëjnë kostën e vlefshme të mollrave për shitje. Këtë rast pra mish, dyshi, treshi dhe plus edhe shpenzimet të tjera. Pastaj, i zbresim nëse kemi kthime dhe ulje të blerjeve, nëse kemi zbritje të blerjeve, po ashtu i zbresim dhe në fund mbetet kostoja e blerjeve. Kjo llogaritet kur prej kostës së vlefshme të mollrave për shitje e zbresim kthimin dhe uljen e blerjeve si dhe zbritjet e blerjeve. Gjendja e mollit në fillim të periudhës gjendet nga të dhënat e bilancit të gjendjes nga periudha paraprake. Pra, këtë dhënë e marrën prej llogarisë së mollit, e cila është e mbyllur në periudhën paraprake, respektivisht në fund të periudhës paraprake. Pra, gjendja përfundimtare e llogarisë së mollit është gjendje fillestare për vitin vijues. Blerjet neto do të llogariten prej llogarisë blerja e mollit, duke hequr shumat prej llogarive, kthime dhe ulje të blerjeve si dhe zbritjeve të blerjeve. Vlera e inventarit në fund të periudhës do të gjendet me inventarizimin apo numërimin fizik të mollrave. E kemi marrë një shembull të cilin do ta shqyrtojmë. Gjendja fillestare e parave është 5.000 e mollrave është 3.000. Njësia ekonomike me datën 22/5/2020 ka blerë mollra në vlerë 2.400 euro me para të gatshme, por blerja është realizuar me para të gatshme. Kjo blerje është shoqëruar me faturë numër 28 fraksion 20. Janë këto të dhëna ose këta artikuj që janë marrë prej faturës, kompjuter, monitor dhe tastaturë, se cilat janë në sasi 10, çmimi për kompjuter 180, monitori 50 euro për njësi dhe tastatura 10 euro për njësi. Kur sasia shumëzohet me çmimin e fitojmë vlerën para zbritjes. Pra 10 herë 180 bën 1.800, 10 herë 50 bën 500, 10 herë 10 bën 100. Nëse kemi zbritjen në përqindje aplikohet këtu, këtë rast nuk kemi, pra nuk kemi shënu, janë të gjitha zero. Pastaj zbritja mund të jetë edhe në euro, thot jo në përqindje, por në vlerë, për shembull 5 euro, 10 euro, 20 euro, e të tjera, nuk kemi edhe këtë rast. Edhe vlera pas zbritjes është vlera para zbritjes minus zbritjet me fjalë. Këtë rast pasi zbritje nuk kemi, atëherë janë të njëjtat vlera që i kemi në fond 1.800, 500 dhe 600, që në total bën 2.400 euro. Sipas sistemit të vazhdueshëm, kontimi apo regjistrimi kontabël do të jetë. Gjendja fillestare e parave ishte 5.000, është konta aktive dhe regjistrohet në anën e debis, po ashtu konta aktive është edhe malli, regjistrohet gjendja fillestare në anën e debis 3.000. Kemi blerë mall në vlerë 2.400 euro, rritet vlera e mallit për 2.400 euro dhe zvogëlohen mjetet monetare për 2.400 euro.
Po të ishte realizuar blerja me rritje të pagesës, atëherë në vend të paras do të kreditonte llogaria e fornitorit apo llogaria e pagueshme. Ky është regjistrimi kontabël sipas sistemit të vazhdueshëm. Sipas sistemit periodik, kemi këtu 3 llogari për të njëjtin shembull. Gjendjen fillestare të parave e shënojmë 5.000 euro në 2 vite paraja. Gjendjen fillestare të mallit është e njëjtë, e shënojmë anën e debisë, dhe kur blejmë mall, sipas këtij sistemi nuk e regjistrojmë drejt për drejt në llogarinë e mallit, por në një llogari të përkohshme me emrin blerje e mallit. Pra debi 2.400, kredi paraja 2.400. Rifreskimi i balancave të llogarisë së mallit bëhet vetëm në fund të periudhës, atëherë kur e llogaritëm edhe kostën e mallave të shitura. Para se të kalojmë në tutorialin tjetër, mos harroni të bëni ndonjë koment, like dhe subscribe. Mirë takofshim në njësi tjera të radhës.